Vrr, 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 vrr. Po ku jemi malsore, o që s'kena po moti. Pse po dukesh më ndrysh? Ma e bukur, ma e bukur, ja me prekunën, mashallah, ma e bukur. Shumë ma e bukur, malsore. Qa minjarë ja njësën komente, malsore e bukur, e bukur, e bukur. Qe, apo do një gocat bukra, qe ku i kini qikat e bukra, mos mu anko një tash. Black, mos mu anko, black. Dhe malsore, që shi? Mirë ti. Qa vëlloj mirë, qa konaj sëndri? Sen me dvitra këti. Ma bëm super, apo të rjeta heqa. Heq. Ski faj, bellet. A pengojna në muzika, a s'pengojna e malsore, a pedhizmi pak nëse s'po rrije, tu e malsore. Hej, Iko, nësë po dalë... Kujtë shku, mërej që tu, mërej me shpotin. Hej, o mi nuk i vugël, o... Qu mërej me shpotin, do ma... O sajt, a gjithë sajt bjeti. Bëja, bëja qefin botë, si to. Qërë me sot ka ndonë musejqet, ka dalë. Sa dhe qëtë kam? Po dalë, po dalë. Zban mund dhej kështo. Malsore, edhe ti s'ki nevoj mund zej, malsore, që t'so? Ja të nëzej, po qëre, une jam të thonë se njëri, po dalë, e njëm. Natën e mirë, malsore. Natën e mirë, qa. Dollë mu sej që qëto ja ka nismi dollë, shkën qorte, të nësi del mje krahit, po mos baj gore o shpat. Ale i ri, i shtalb. Ale to me lqet, buza. Kimër ti? Alla hila më thire. Ju, pëse? Po shalon. Po shalonën jo. Këtë ti Lirian. Pëse tash... A përshet në të këmë shë këtëm në rënë këtë gjithë, për e të qysh me t'apu blëk t'ashtë ty? Ja, mësë jam bagi, na, a i ko qef në ashtë amet po ti me mu e laj. Po që e qenë herë jëmë të më thonë të rrashtë. Dolla porzit pe luje, ta për t'irë malësurja. Ti ishe kërë in live mesh, ma që t'kete vëllo të luj qika me shëntonin, këta pa bëjshë të rëmalsurën, të rëmalsurën. E ja, dhe të luj në njo dhe po ike, për me se jam rruk me shëntonin. Se e ja rruk me shëntonin? Se unë ështina atë një shok temin, edhe kanë full që bukë si. Edhe kanë full ata dë arabisht, e unë si kuptejshë, unë si di që i ka thona ideali, edhe unë e vëzu, edhe unë tha, tungë se po dalë pilati. Një me? E këto, a jam unë me faja? Faja gjithmonë betit jetë i mëjë mëllësuaj. Amo, unë e për me s'kam faj, unë e këtë që këm bëjnë vajtë. Edhe a i më në zësprit kë unë e me bëjnë vajtë ato. Hatigja, për dhëtë mirë t'a ka bu. Ani, falim më ndirit Hatigja. Hatigja shpirt zeza. Antë, villat nisi. O e thira, pus ma qilja, mërë në ju vesh, a ju. Dardo, unë e thira, mëse te pra, se mund zhjeta. Visha dhe që t'luj edhe Ika, po shkoj me fletë, shlafen. 22 lullë, e kena 22 lullë, njerës, kushëm qënë lullë e follow e ko? Kushëm qënë lullë e follow e ko? Jebni! Kjeti! Li! Po po, fjolla! Kushëm qënë lullë e follow e ko? Gutu, gutu, lullë, lullë, lullë! Hand! Përëshiv! Së dulli! Rap të shpis po! Lullë, lullë! Edhe dy? Edhe dy, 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 yes! Gutu, gutu, gutu! Hej, një... Sërë mira bu sport, ha? Follow kitë shukin tem, Airo. Njerës, për dy e kema. USA, USA. Hej. Për fjerollë. Airo, falim derit, ikzësh, ikzësh! Unë vetë, faleminderit. Për të USA! Ta rëkëm zhivën shë plokë.
Ata rrugëm zhiven. Ata rrugëm zhiven, shuplok, më i maksur. Ata rrugëm zhiven. Pop, shlapër. Lajti, falem dhe. Shlapër, Bjerol, Castro. Hajde, Amerikë, në shëj raketat, për Kosovë. Ajro, falem dhe i rritë. Qëkë shukë, ajro, për një falu. Për Bjerol. Hajde, mëre, në shënë e të kush, në shënë e të kush. Shana mai. Ia o secundă. Oh, șene la fie, toate vite trei. Șene la fie, dar pentru că se va tot Americas. Ca col trape, si nisă, în câștă pe ner. Șene avionă. O ner, să-i complet tot mira. Nu știu că ca să nu să vin tamen. Ian câștă o zdi. Falilujes. Qysh mi full 1 milion i këm ba, faliminderit qëm. Mërë një që t'luj bre njës. Mërë një. Unë dhe në lajile jo qita se... Kuku. Kuku për neve. Ala dërdo në s'ka që amë mani. Kanë me më snajperot në fund. Qitë në ato. Oj fjerol, nalë bre nalë fjerol, nalë bre nalë, oj fjerol, nalë. Ajro, mere gjithë luj. Ajro, dhe nda ajro lepo ka qenë, më ish me lepit zhivën e troj lepet e mës më ish. Ajro, kjo zhivën. Tebe po kish me zaj. O, valo, s'po kish me zaj, po kish pik dënë qefit. Pik dënë qefit. Dhe pitë dënë qefit për kjeshe, për t'kallëzaj. Lëshërani një bëksë dhe... Qitë janë një ratë malësurës. Hajde njerës, tu mi gjithë. Hajde njerës, hajde, që shë. Gutë, pa x dështë ja morëm lujen. Oj, Pjerol, me qaj të bu, nalë bre Pjerol, nalë. Nalë me shoqe, nalë. Fiture, nalë, oj, drejtëresh, nalë. Nalë, më zhuj më njerë, nalë. Hajde, në shënë në Luana, në i krokodil. Gutu, guys! Hajde. Hajde, në i mrekulli e viti të rimëre. Shumë i fëqirë shumë i malësora. Ma së tëtë, ka da? Po, shumë tëtë, 17.000 pikë me 7.000 pikë, oj malësorë, që e të thonë. Se e kësyrë që zhivën sejri. Tëtë fiturë i këna bu, mëllësore. Sko kur që në mundë sot? Jërë. Ha? A do me këmë nëmë? Pa dëmë ti me tentu me prishë, se në për që i bëjnë nëndu, në e di që i bëjnë nëndu. Po te adër me tentu më s'kona i mrekulli, për mere i Christmas.